Kur ndodhi arrestimi i dytë dhe ky është që ka qenë me Po, pasojë më të mëdha? arrestimi i dytë ndodhi në dhjetorin e vitit 81, kur u arrestuam edhe kemi dalë para gjyqit në Prishtinë 19 vendimtar dhe në Gjilan 15 tjerë. Cila ishte akuza që në fillim? Akuza ka qenë për veprimtari armiqësore, për cenimin e integritetit territorial të Jugosllavisë, prishjen e vllazërinë bashkimeve e tjera të tjera. Unë kam, besoj që edhe regjia do të na paraqes në ekran një fotografi tujën dhe bashkëveprimtarëve tuaj, të cilën du të komentojmë së bashku, e shohim atje së bashku. Duket që në bazë qarime në pjesën e majtë, po nisim hajde nga ana e djathtë, është, kjo këtu është? Jakub Krasniqi. Jakub Krasniqi. I pari akuzuar. I pari akuzuar Jakub Krasniqi. Po. Pastaj? Për shkak se Hydajet Hyseni nuk e kam prunë në gjykim, me arsyetimin se ka qenë i smur. Dhe më thonë, në këtë foto nuk shihet Hydajet Hyseni, sepse ishte i smur. Vërtet, ishte kjo e vërteta? Po, vërtet ka qenë i smur, po. Kurse ne, kur nuk e prunë në gjykim, ne menduam se e kanë vra, edhe kemi protestuin në salën e gjykimit. Jemi ngrit gjithë në kom, kemi bërti që ne nuk e pranojmë këtë gjykim, se duhet ta sjellni me dojmës Hydajet Hysenin këtu në salë, edhe u bon e pa mundën vazhdimi i gjykimit, pastaj na kthyen në burg, në paraburgim atje ku ishim, pas dite pastaj në nëzorën një nga një në salën e gjykimit. Këtu është Mehmet Hajrizja, po? Në pjesën e dytë? Mehmet Hajrizja është. Pastaj... Faktikisht Mehmet Hajrizja ka qenë kryetari i grupit atë. Kryetari i grupit? Po. Pastaj është Gani? Gani Sylla. Gani Sylla, këtë tjetëri? Nezir Myrtej. Nezir Myrtej dhe ju i një kanë në qoshe. Po. Kjo është radha e pare. Radha e parë e të akuzurve dhe grupozërve. Po, se janë në gjithësejt 19 veprimtarë këtu në salë. Më interesantë, sepse dvone kam kuptuar që në pjesë të kësaj organizatë ka qenë Jakub Krasniqi, që e di që ka qenë i dënuar politikë. Si një njoftë më spari me Jakub Krasniqin, me që ajo është edhe në Hagë dhe mëriton të adinë vërtetë, cilë ka qenë qëndrushmëria ti aktiviteti, ti si ka qenë si aktivist, sepse pak nga brezat e rinje din që i ka qenë në dënim pothuajse maksimal, ashtu dhe si jo. Jakupi është dënuar dy herë në vitin 81. Një herë është dënuar për demonstratat në Drenas. Është dënuar dikun me 15 duket. Pastaj, kur është zbuluar grupi, është dënuar për s'dyti. Dhe dënimi maksimal ka qenë atëherë 15 vjetë. Prej të ne i kam bajtë 10 vjetë, rrëdhë 10 vjetë, ose 11 vjetë. Atëherë në të kohë ka qenë profesor i historisë në Skënderë e Sodium. Ka qenë një nga veprimtarët më të mirë, sigurisht. Kam pas shumë takime me te, dhe ato takime kanë qenë gjithmonë natyrë, në kushte tepër të vështira, por kanë qenë unë e llogarisë që ilegaliteti, vitet e mija në ilegalitet kanë qenë më të lumtur nga krejtë jeta ime. E një takuar pastaj edhe natyrisht që nëse jeni takuar në burg me Jakub Krasniqin, keni komuniku, keni pas mundësi të komunikoni? Po, kemi komunikuar në burg, atje janë do metodat ilegale për sëri edhe në burg, ka veprime ilegale,
kur fletëshim për mes murit, apo për mes dritarëve, apo me shenjet caktuarë, me rëshën vesh, me trokitje në murë, e tjera. Dhe kemi posë rast se Jakupin fillimisht e kanë dërguar, pas gjykimit parë kanë dërguar në Gospiq, të Kroacisë. Gospiqi ka qenë atëherë me popullësi serbe. Edhe atje, në Burgosën Shqiptarë, kur i kanë zbrit për e autobusit, i kanë ra aty për aty, në rrugë, edhe i kanë ra jashtëzakonisht shumë. Edhe tregon të Jakupi se çfarë trajtimi të egër jo njerëzor kanë pas atje. Kështu, pastaj ka ardhur në Prishtinë kur u zbuluar grupi, edhe kjo procedura tjetër tash. Duke qenë që i kam pesë figura kryesore të lëvizjes, plus Hydajet Hyseni që mungon këtu për arsye çfarë i treguat dhe natyrisht protestën që keni treguar ju, cili për jush ka qenë më i torturuari? Hydajeti ka qenë më i torturuari nga të gjithë. Prandaj edhe ka qenë i smur. Prandaj s'ka mund të marr pjesë në gjykim. Tjertë mendoj që jo, përveç unë që kam qenë në burgun e parë ato 2 muaj ditë, por grupi ka shkuar kur zbulohet pastaj i dytë, i tretë, ka shkuar zbulimi në zinxhir. Aty në hetime mendoj që nuk ka pas tortura ndaj nesh, për shkak se gjërat janë ditur. Ka qenë një proces që nuk ka mund të mbrohet ndryshe, përveç që çka kanë ditë ata. Qëllimi kryesor ka qenë që të mos burgosin eventualisht, ose të mos zbulohen njerëz që nuk kanë ditë hetuesia për të tjerë, përveç atyre që janë burgosë.